Këtu nisi rrugtimi Shqipërisë lirë. Këtu nisi çlirimi i madh nga tirania, dogmat e saj dhe prangat e saj. Këtu nisi lirimi të burgosurve, të internuarve, persekutuarve politikë në Shqipëri. Këtu nisi nderimi dhe lartësimi, rehabilitimi të vrarëve mizorisht nga regjimi barbar. Këtu lëshoi rrënjët e para, digniteti i njeriu të lirë. Këtu fituan të drejtat universale që kishin qenë mollë ndaluar për shqiptarët. Këtu lindi Partia Demokratike, forca e ndryshimeve të mëdha europianizuese. Ky qytet, ky kampus, është vendi i qendresës dhe idealizmit, është Meka dhe Jerusalemi i lirisë dhe demokracisë shqiptare. Qyteti Studentit është do të mbetet një vend i shenjtë, tempull lirie për shqiptarët e lirë brez pas brezi. Studentët e dhjetorit janë e do të mbeten krenaria jonë. Tetë dhjetori i vitit 1990 është realisht nata e bardhë e historisë vendit tonë. Lëvizja dhjetorit dhe ndryshimi politik i saj janë rilindja e vërtet e Shqipërisë europiane dhe moderne pas dekadave të izolimit dhe të robërisë. Çdo komb ka nevojë që her pas here të kujtoj trashëgiminë e tij më të vyrë. Nuk është asnjëherë e tepruar. Kjo bëhet më e nevojshme në ato vende ku ka akoma nostalgjik që nderojnë diktaturat.